Jo, ti nuk më spot, s'ka aktivitet fizik. Do bëj. Vetëm ajo. Po ta shi, një vjallimi. Lëri, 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 Si, si. Hajde, hajde, rini. Shkjera, kujna. Ti ta hajde, rini, da. Esh krasi, krasi. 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 Si, si. Kjo që ka fityra. Po pra, ajo është fityra. Po bëj një. Fityra e kuj. A, fityra e momenti të kujra sdo. Bëj që ka fityra? Bëj, po momenti që janë shumë. Një moment. Po pas taj? Moment një dytë. Ja, ajo, ajo. Më, ka dhe një gjithë. Shumë, shumë e sudak, bëhen që? E të da kjo momentu. E kjo! Ma me shumë. A, kjo! Dhe kjo! Dhe kjo! Ma O, qa banalitet është o zotë. O, kështë dhe kështë? Ka rrit kulmi banalitetë. E mërzit e Kristin me këto banalitetë. Me kjo me? Me banalitetë. E momenti? E momenti, e është ma kërët mirë më bëjë. Bo, bo. O, Kristin! O, Luiz! Tiko, tiko! Bashdo, bashdo! Jo, jo!